Jemi kthyer në studio në pjesën e dytë dhe do të shkojmë menjëherë tek Enrico Gavaj për të parë se çfarë ka bërë gati për të na sjellë në këtë moment. Do të vijojmë me grafikën e parë sa i përket kësaj pjese të dytë të emisionit. Qëndrojmë natyrisht tek dy ekipet e fundit dhe ndoshta tek ndeshja më e rëndësishme, ndoshta por realisht më e rëndësishme. Ktu kemi një paraqitje të dy lojtarëve që mund të themi luajnë në të njëjtin pozicion, ndoshta në krah të ndryshëm, sa ka dhe Nico Williams, këtu është rreshtimi i skuadrës së Spanjës, po të shikojmë tashmë një skuadër që e kemi parë vërtet të avancuar. Këtu kemi një ekip ndoshta pak më të shregullt, po ta shikosh Anglia edhe loja edhe rezultatet që në fakt nuk i kanë kënaqur tifozët. Kjo është mënyra se si paraqitet skuadra, megjithsa këtu kemi të bëjmë me Sakan, i cili është ai lojtari mund të themi më i avancuar, duket se ka ndryshuar pak me Erik Kane që qëndron dhe vjen në ndihmë të mesfushës dhe në pika të caktuara dhe Saka, i cili duket se qëndron i pari i sulmit, por në krahun e djathtë. Faleminderit Gabaj, do ta shikonim të plot këtu. Kjo është mënyra se si skuadrat dalin në sulm. Po të shikojmë, Spanja ka një strukturë më të bukur, më të mirë në fushën e rrugës, më të rregullt, kurse Anglia shikojmë që në një pozicion që ndodhet mesfushori i avancuar, që është box to box mesfushori i djathtë, po. Ndodhet, besoj, edhe Foden, edhe Harry Kane, që i kanë luajtur aty. Edhe kur, për shembull, kanë qendërmbrojtësa topin, nuk kanë atë pik pasimi. Nuk kanë një referencë. Po, si që ka Spanja, për shembull, që në çdo pozicion ka lojtarin e duhur në pozicion duhur. Kurse Anglia nuk e ka atë që të vazhdojë aksioni normalisht. Shohim që dy qendërmbrojtësit e Spanjës afrohen pranë në mesit fushës, ndërkohë që janë shkëputur Lamine Yamal dhe Nico Williams. Dy lojtarë të cilët e marrin krahun shumë shpejt dhe të rreqin edhe skuadrën. Po, kjo ka të bëjë me kombinimet që bën mbrojtësi i krahut me mesfushorin e krahut. Për shembull, Pason, mesfushori futet në qendra, ai bën overlap mesfushorit djathtë, ai mbrojtësi i djathtë, më fal. Ndërkohë, Alvaro Morata vjen këtu ashtu siç përpiqet ta bëj Harry Kane atje, por këtu ka një vendosje të rregullt, me sa duket spanjollët janë të qartë në detyrat. Po, ka një vendosje të rregullt sepse Spanja ka si filozofi të mbajë topin, edhe duhet se zbën të ketë lojtarin në vendin e dur, që të ketë pika pasimi sa më shumë edhe që të bëjë lojën e saj. Kurse Anglia siç e pam dhe notat e mbrojtësave, domethënë që mbrojtja është arma më e fortë sepse sulmi duket që nuk funksionon ashtu siç duhet. Sulmi është hidhe topin se të dalë dikush përpara për ta kontrolluar. Mirë, do të shkojmë të shohim se çfarë kemi përgatitur, ose më saktë, Enrico Gabaj ka përgatitur për Fabian Ruiz, një lojtar të cilin e përmendëm edhe në pjesën e parë. Po, Enrico. Fabian Ruiz, një lojtar që është rilindur, mund të themi, në këtë kampionat evropian, një ndër ata të cilët kanë arritur të gjuajnë më së tepërmi, po të shikosh këtu në ngjyrën e kuqe goditjet e Fabian Ruiz, por edhe shanset e krijuara, dhe jo vetëm për atë, por kemi Toni Kroos, Kimmich, Yamal, Rodri, Mbappé, Tchouameni, Hernandez, Koundé dhe Simons në ngjyrën e kuqe, pra janë goditje dhe rastet e krijuara. Sipas tyre, këtu jemi në momentet kur Spanja ka topin në zotrim, ndryshojnë dhe skemat natyrisht 3-3-2-2, 4-2-4 dhe 4-3-3. Dhe po qikosh dhe hartën e vendosjeve të mesfushorit parizien të Spanjës, ndërkohë në anën tjetër këtu kemi, mund të themi ato pasat mes linjave ose në thyerjen e linjave të kundërshtarit në ngjyrën roz, 41 të tilla nga ana e mesfushorit Ruiz dhe në total për 63 të tilla nga ana e tij, besoj 41 janë të sakta nga ana e Yamal, por nëse do të ishim në këtë pikë, nuk është se Yamal është ndjes Ruiz, nuk është se besoj është shuar shumë sa i përket saktësisë, natyrisht pas sa ky që ka pasur një prejtyre me Georgin, një super asist që nga gjysmë fusha spanjolle në zonën kundërshtare, por sa i përket saktësisë nuk besoj se është ndër të parët e këtij kompeticioni. Mirë, do të vazhdojmë analizën tonë me Enrico Papun në studio për ta parë këtu. Pasimet që kanë thyer linjat në total janë 63, 41 të saktë Fabian Ruiz. Po, ajo tregon që në anën ofensive është një lojtar shumë i rëndësishëm për Spanjën, edhe besoj që të kalosh 41 pasa suksesshme për linja, kjo do të thënë që jep shumë mundësi sulmuesave që të kenë hapësirë, të kenë pozicionin e dur. Edhe kjo ka ndihmuar shumë Spanjën, besoj, para që të Fabian Ruizit që të arrijë deri në final. Janë sulmet ku ka marrë pjesë. Në total janë 45, 15 janë gjuajtje, 9 janë raste të krijuara dhe aksionet të nisura prej tij janë 21. Është ndër lojtarët më të mirë, ku kemi
Toni Kroos, i cili ka luajtur 470 minuta, Fabian Ruiz ka luajtur 452 minuta. Po, siç e tham dhënë para, i ndodhet në një formë të jashtëzakonshme dhe afërsisht gjithë topat kalojnë në këmbët e tij, por besoj një lojtar që nuk ndodhet aty, që ndodhet më poshtë, është Rodri dhe besoj që ai 476 minuta të luajtura, 5 gjuajtje, 5 raste të krijuara, 30 aksione kanë nisur nga këmbët e Rodrit. Aty është tër loja e Spanjës, besoj te Rodri, që i jep topin e dur në momentin e dur Fabian Ruizit, që i jep kohë, i jep hapësirë që të performojnë atë nivel që performon. Dhe është normale që Fabian Ruizit ketë më shumë gjuajtje ose asist ose pasa filtrante sepse ndodhet më lart se Rodri, më i avancuar. Edhe besoj që së bashku janë të dy shumë mirë. Kur Spanja e ka topin në zotërim, janë këto tre skemat këtu. Në skemën 4-3-3, 32.5% të kohës së skuadrës topin e mban Fabian Ruiz. Dhe është këtu në 74.1%, është kjo vendosje. Kur rjeshtimi është 4-2-4, 25.8% e mban Fabian Ruiz, i cili e kalon gjysmën e fushës së kundërshtarit. Ndërkohë në 3-3-2-2 e mban vetëm 6.7% dhe qëndron vetëm në një rast në gjysmën fushën e tij, pastaj spostohet në gjysmën fushën e kundërshtarit. Mesoj se është normale kur ndodhet më poshtë ta mbaj topin më shumë sepse edhe presingu i ekipit kundërshtar ndodhet në fushën e tij. Domethënë mbrohen më shumë, mbyllin hapësirat kur ti je sa më larg portës kundërshtare, ke më shumë hapësira, më shumë kohë. Edhe besoj prandaj është 32.5, sepse kur ndodhet mbas mesit të fushës ka më shumë hapësira për të mbajtur topin, për të menduar më shumë kohë, për gjetur një nga shokët e lirë, për gjetur një pikë pasimi të duhur. Mirë. Nga Fabian Ruiz do të shkojmë tek një tjetër lojtar i rëndësishëm në këtë finale, me të cilin do të na njohë Enrico Gabaj. Mbetemi tek hyjet e finales, kalojmë tani në anën e Anglisë, aty ku një yll, mund të themi, bavarez është Harry Kane. Këtu kemi golat dhe prekjet nga ana Harry Kane, por edhe ato në zonën kundërshtare, apo më saktë në zonën rrapësisë kundërshtare, në 5 ndeshje 25.8 prekje nga ana Harry Kane, mund të themi që 4.5 sa i përket atyre në zonën kundërshtare, po të kalojmë këtu në momentet kur këtu kemi rolet e Harry Kane, ju do t'i analizoni në momentet kur skuadra nuk e ka topin zotrim dhe siç dihet në fakt Harry Kane në momentet kur ekipi kundërshtar ka topin është një nga lojtarët që i vjen shumë në ndihmë reparteve të tjera të cilat janë më të tërhequra, në anën tjetër kemi goditjet dhe shanset e krijuara, kujtëm se sa shumë e godet portën Harry Kane, madje edhe në ndeshjen ndaj Holandës kishte një gjuajtje shumë të saktë nga jashtë zonës së rrepësisë, madje pjesa më e madhe me gjasa janë jashtë zonës së rrepësisë dhe e vendosi vërtet në vështirësi portierin Verbruggen, po ashtu kemi dhe shanset e krijuara nga ana e tij, siç tani më dihet, ashtu si Mbappe, Ronaldo apo edhe lojtarë të tjerë, as Harry Kane nuk ka arritur dot të shpallë një goleador, por ndoshta në ndeshjen finale mund të jetë ai që së bashku me Dani Olmo do të synojnë për të vendosur një rekord personal ose më saktë gjatë këtij edicioni për të shpallur si golashënuesit më të mirë. Faleminderit Gabaj, vazhdojmë analizën tonë në studio me Enrico Papën mbi foton që do ta kemi në full screen. Topa të prekur për 90 minuta në këtë kampionat evropian ka pothuajse pra po ta shohim nga 2016-ta dhe deri në këtë kampionat evropian janë një numër ndeshjesh i njëjtë. Në Euro 2020 ka shkuar deri në fund sepse kanë shkuar në finale. Këtu ka luajtur edhe ndeshjen e 6, ndërkohë që prekjet janë në rënje 43.7% në vitin 2016, 34.9% në botërorin e 2018-s, 35.9% në 2020-ën që u luajt në 2021-shën për shkak të Covidit, pastaj 35 në Katar, 25.8 prekje për 90 minuta. Është i lodhur, është i vjetër, e njohin gjithmonë më shumë. Nuk besoj që është i lodhur ose i vjetër, besoj që mënyra e luajturit e Anglisë nuk e ndihmon që të ketë prekjet e duhura, të ketë zotrimin e topit më shumë kohë. Edhe kjo besoj është kryesorja, sepse ai bën 25.8 prekje, sepse cilësia e tij, niveli i tij si lojtar edhe kërkueshmëria që ai ka për të bërë gol, për të shënuar, për të dhënë asist është shumë e lartë. Edhe ka treguar. Kështu që besoj ajo është kryesorja, sepse Anglia nuk po prodhon lojën e dur. Ndërkohë, po të shohim kur Anglia e humbet topin, Harry Kane në asnjë rast
nuk e kalon gjysmë fushën e tij. Pra vazhdon të mbetet përpara edhe kur topin e kanë kundërshtarët, si thua, ai është lojtari i parë që nëse Anglia e rekuperon topin, është referenca për ta dërguar topin tek ai. Po është normale se është sulmues kryesor. Edhe prandaj ai se po të kthehet ai mbrapa kur rekuperon topin Anglia, ku do ta pasojë? Ku do t'i japin? Kështu që një lojtar minimumi duhet të ri lart edhe ai është lojtari kryesor sepse është dhe sulmuesi kryesor. Kështu që normalisht i do ri lart mezi të fushës. Komunikimin ton nga studio këtu, në studio numër 2 me Enrico Gabaj, do ta bëjmë Angli-Francë, Angli-Spanjë, Angli-Spanjë dhe tani jemi në anën spanjolle apo jo? Jemi tek Jesus Navas, një ndër lojtarët që ka moshën më të madhe sa i përket kampionatit evropian, natyrisht jo në rekordin e Pepe, por mbas edhe diku tek Ronaldo mbetet për tu parë, por është ndër lojtarët që megjithasa në pjesën e mbetur të këtij kompeticioni është lojtari më i madh në moshë. Mendoj qoftë tek Spanja apo ashtu tek Anglia, që luan një finale të tillë, 38 vjeç e 231 ditë në këtë edicion, Fritz Walter 37 vjeç e 236 ditë dhe Gunnar Green 37 vjeç e 236 ditë në 1958-ën dhe me gjasa edhe nëse do të shpallë kampion, sërish Jesus Navas do të kishte edhe notën ndjes dhe moshën më të madhe, mbetëm tek notat në fakt, por moshë të madhe sa i përket fitimit të trofeut. Po, Enrico, këta janë lojtarët më të vjetër, pra që kanë marrë pjesë në një kampionat evropian, janë ende në aktivitet. Nëse do të kishe një lojtar 5 apo 6 vjeç më të madh në skuadër, sa do ta ndihmonte qoftë edhe me stërvitjen, me pjesëmarrjen aty, me eksperiencën e tij, me qetësinë, qoftë edhe me bisedat? Besoj që do ta ndihmonte shumë, sepse eksperienca ka të bëjë shumë në futboll, sepse janë çunat e rinj që janë disa raste, situata që ata nuk i kanë përjetuar më para. Kurse lojtarët veteran i kanë përjetuar shumë situata të ndryshme dhe mund t'i ndihmojmë me një llaf ose me një muhabet, me një diçka që ata do i thonë. Qoftë edhe duke të treguar si mund të veprosh në një situatë caktuar. Edhe në lojë, kështu që ndihmon jashtëpase shumë. Pra, po flasim, po kthehemi tek Shqipëria. Edhe kur shënon një gol në 23 sekonda, do duhet të dish si ta menaxhosh. Si ta menaxhosh rezultatin. Dhe në rastet të rinj të Spanjës nuk e din, këtë Navas e di. E di shumë mirë, e di se ka fituar shumë trofe. Prandaj është aty. Dy lojtarët e tjerë të cilët kanë vendosur një rekord në të njëjtën ditë në të njëjtën finale janë Fritz Walter për ish Gjermaninë Perëndimore dhe Gunnar Gren për përfaqësuesen suedeze. Do të shkojmë përsëri tek Enrico Gabaj. Këtë herë jemi në spondën angleze. Ne rikthehemi dhe njëherë tek Anglia për të shkuar pas tek Spanja, siç e dim tani më në një prej ndeshjeve me eliminim direkt, Anglia arriti të shënonte pikërisht në atë ndaj Zvicës të pesta penaltit, për të parën herë, pra 5 nga 5 me Palmer, Bellingham, Bukayo Saka, Ivan Toney dhe në fund vuloste Trent Alexander-Arnold atë kualifikim që u duk shumë i vështirë ndaj Zvicës, por le të themi erdhi si më duke u lehtësuar situata për britanikët në përballjen tjetër ndaj Holandës dhe në këtë kualifikim më tej drejt Spanjës. 5-11 metrësha të 5 të realizuar për të parën herë Anglia i shpëton kësaj ruletës, si që juat ndryshe të 11 metrësha. Unë besoj që për këtë fakt kanë ndikuar portieri i Zvicës, sepse janë Sommer. Pash, po, Sommer, sepse në 2-5 penaltit, ai ka kaluar dhe vizën, kështu që edhe po ta prisë penaltin do përsëritesh, kështu që besoj nuk është një mund të jetë një portier shumë i mirë, po tek penaltit nuk është një portier i jashtëzakonshëm. Edhe këtë e tregoj edhe me Anglinë që nuk besoj në 4-5 nuk kuptoj as krahun. Pas ka qenë jashtë orbite fare, jashtë koordinatave. Për ta mbyllur këtë edicion të sotëm do të shkojmë edhe një herë tek Enrico Gabaj sepse do të na tregoj për më të riun dhe ndoshta më të mirin që ka Spanja në këtë moment në këtë kampionat evropian. Dhe mbetet kandidati, mund të themi, për lojtarin e ri më të mirë të këtij edicioni, Yamal, një fenomen aktualisht që ka vëmendjen e gjithë botës. Tu në anën e majt kemi një krahasim sa i përket edicioneve të para së bashku me Leo Messi, 3 ndeshje Messi, 1 gol, 1 asist në moshën 18 vjeçare në Kupën e Botës, në anën tjetër 6 ndeshje, 1 gol, 3 asiste, 16 vjeçar në Euro 2024, Lamine Yamal, këtu kemi dhe moshën sa i përket shënuesve më të rinë në kampionat evropian, natyrisht siç dihet tani më, Yamal ka vendosur rekordin 16 vjeç, 11 muaj, 26 ditë dhe në fund qëndron Kluivert, pra kjo është
lista me 10 lojtarët më të rinj sa i përket realizimit të tyre në kampionatet evropiane për ta përfunduar dhe për të qëndruar dhe njëherë me ndihmën e regjisë në grafikën e fundit, mbetemi tek talenti spanjoll. Së pari këtu kemi mënyrën se si surmon skuadra spanjolle. Në krahun e majt unë gjithmonë kam përmendur pak që nga ana e kësaj skuadre më i tepër i kërkuar mund të themi ose me një marsh më tepër më zhdukur Nico Williams në krahun e majt. Këtu kemi atë super gol të Lamine Yamal me sa klasë dhe me sa saktësi e ndali në rrjet në atë kualifikim të jashtëzakonshëm dhe moshën 16 vjeç 362 ditë sa i përket Yamal, 17 vjeç e 239 ditë Pele, Rosas 18 vjeç e 93 ditë dhe Gavi 18 vjeç e 110 ditë, mosha më e re sa i përket shënimeve në kompeticionet kryesore, si në kampionatin botëror, ashtu dhe në kampionatin evropian, ku edhe në këtë garë, mund themi, mes dy kompeticioneve, Yamal mban rekord. Faleminderit Enrico, do të takojmë përsëri bashkë nesër, ndërkohë që vazhdojmë me Papën. Në foton e parë patëm një referencë me Leo Messi, i cili ka patur debutimin e tij në një turne madhor, në një kupë bote në moshën 18 vjeçare, Lamine Yamal në moshën 16 vjeçare në një kampionat evropian. Në sliderin e dytë tregoi që ka thyer rekordin e Pele për lojtarin e ri që shënon në një turne madhor. Një lojtar me premisa ose me statistika kaq të mira krahasuar me dy ndër 15 në historinë e futbollit botëror. Deri tani ka treguar një nivel fantastik. Një talent i jashtëzakonshëm me lëvizje shumë të mira si mund ta shohë orientuar 100% në fushë. Po, është fantastik. Kjo ka të bëjë me Barcelonën, besoj, se edhe Messi aty u rit te La Masia. Kështu që edhe ky ka të njëjtin stil loje si Messi, po ti vëmë re. Kështu që edhe Xavi atë punon. Prandaj edhe ky ndodhet në këtë nivel, besoj se po të ishte në një akademi tjetër nuk besoj që do ishte në këtë nivel. Edhe ndimi fizikisht ka një, po themi, një performancë për një lojtar në moshën 23-24 vjeçare. Po, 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 është një performancë fantastike deri tani se të japësh një forcë fizike e pamenduar. Në këtë moshë të japësh 3 asistime dhe një gol në kampionat evropian, të vesh deri në finale, të luash ndeshje për ndeshje formacion, është diçka fantastike. Kështu që për ta krahasuar me Messi nuk dia e krahasoj dot sepse ne e dim çfarë ka bërë vetëm për atë moshë, vetëm për atë moment. E dim çfarë ka bërë Messi dhe kështu nuk na lejon si ta themi, nuk na lejon respekti që ne kemi për Messi ta krahasojmë me Yamalin, por krahasimet janë të njëjshme, mund të ndodhi të edhe ekspresojmë të jetë si Messi. Do ta krahasojmë sigurisht, por kur të vi ajo ditë unë do të jem i zbardhur komplet ndërsa ti do të jesh në rolin e trajnerit. Unë të falenderoj që ishe në Max Euro 2024. Të nderuar miq, kemi ardhur në fund edhe për sot në Max Euro 2024, ku folim për Spanjën, Anglinë, por edhe për skuadrat e tjera që kanë marrë pjesë në këtë kampionat evropian. Do takohemi përsëri nesër në edicionin e fundit, të parafundit më saktë, për këtë kampionat evropian. I fundit do të jetë ditën e diel. Deri atëherë, mirupafshim.